Komuna e Vrapçishtit ka organizuar një manifestim kulturor për nder të 28 nëntorit ditës së flamurit kombëtar dhe shënimit të 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Pjesë e programit janë bërë të gjitha shkollat fillore dhe gjimnazi në Gotinës pranë kësaj komune. Programi festiv u zhvillua në palestrën sportive të shkollës fillore Sali Lisi të fshatit Dobërdor. Lavdrim e Ismaili, drektoresh kësaj shkolle, Sini Koqire, pasi uroi të pranishmit për festën, e shpalli të hapur programin. Mirë se keni ardhur në manifestimin qendror të festës së 28 nëntorit. Nëntori është muaj i festave kombëtare, dita e alfabetit, dita e flamurit. Festa këto që kanë formësuar identitetin tonë kombëtar. Sa të rruj bota mbar, kudo që të fket shqiptar, të valoj flamuri kombëtar. Programi është ndjekur edhe nga një delegacion nga komune Vrapçishtit, kurse në emër të administrantës komunale të pranishmit i përshëndeti Alime Bajrami, drejtues e sektorit për asim pranë kësaj komune. Festat e nëntorit janë festat e krenarisë sonë kombëtare dhe janë të shënuara në kalendar historik si ngjarje më të rëndësishme të kombit tonë. Janë festa që shqiptarët i bën një. Të gjitha trojët shqiptare, ndonëse ende në rrethana jo të duhura, janë mbuluar me petkun kuqezi, duke kujtuar sakrificën e shumë brezave që sakrifikuan jetët e tyre për kombin dhe flamurin, duke i dhënë shpirt historisë sonë kombëtare. Andaj sot, të gjithë ne me përkullje i kujtojmë gjeneratat dhe personalitetet kombëtare, duke shprehur respekt dhe mirënjohje për të gjithë ata që e mbajtën gjallë indin tonë kombëtar në periudhat të caktuara të historisë sonë. Më shumë se kur, sot ndjehemi krenar me këto data historike. Datat e memorjes tonë kombëtare të denjë për të treguar pasardhësve tanë, se nga janë simbolet e qenjes tonë nacionale dhe shtetërore. Andaj në emrin tim personal, në emrin e kryetarit të komunës, zotërisë Shabani, që nuk e pati mundësin që sot të jetë me ne, dhe në emrin e të gjithë stafit administratës, ju uroj të gjithë shqiptarve kudo që janë, 28 nëntorin ditën e flamurit dhe pavarësinë e shtetit shqiptar. Urim 28 nëntorin ditën e pavarësisë dhe ditën e flamurit shqiptar, me dëshirën që të jetojmë për herë të bashkuar, në harmoni me njëri tjetrin, duke kujtuar me krenarit të kaluarën, duke mbrojtur të tashmen dhe duke ndihmuar të ardhme që të na mbajnë mend brezat tanë. Programi ka vazhduar me dy recitale të përgatitura nga nxënësit, njëri për 28 nëntorin e tjetri kushtuar Kosovës. Sot e një ditë o shqiptar, të punoni e të vini mba, se veç kështu atë u sot, por sot për të jetë, gjithmonë me der e me fa, sa të rogë e sa të jetë. Po që a pëj me këtë plizon buri të i thash, meri me vete në tha, në me fa, sepse fa, Programi festiv ka vijuar me prezantime të tjera, ndërsa njëti u ndosh nga një numër i madh mësimdhënësish, nxënësish dhe prindër.